qaritet. Një sekund, ta qojmë pesën ke 7. Qire, një sekund, qa janë këto? Vaj, është set me 55 gjona brënda, qa nuk ka. Kur them qa s'ka, qa s'ka, lup, pirun, fika, prerse, pice, masa, këto, garushbet, tëngjere, tigan, janë 55 sof, edhe ta buzët për qesin 39.900 lega, vla. Qire, 39.900, kur lezon e 27? Një se këto bëse, nuk bëse. Po, ty lezon e 27? Po, shumë, kam thonë, kam bëha kohë me ullje, 39.900, është tasat, gotat janë defkoni, pjata, tava, po valigjen. Që vetëm bajcën e kanë në rota. E vetëm tani, si pas logarive të mija, vla. Se 5.000 lekit të nxjerë, 5.000 lekit tjetra, 5.000 lekit i ganë. Nga 500 lek lugët, ku di unë, 10.000 lek valigjes dalin, vla, dalin në shumë lek. Edhe të... Po ta shofë është unë Walmart, që është jashtë tjetit, e kanë shqitur 50 dolar. Ne pa shqesim 39.900 lek, vla. Bolë se arime më dhe... Po e marrë këtë, i kam, vla. Ne e ta kishë se kështë.